Ku tjetër pa tjetër të curri vjetë. Ditë më dhe ditë zodhe, po ditë hone, po ditë përqetit. Sot ofertat, bum, bum, po tjetër, po tjetër. Të curri vjetër. Kasavesit 30 cent, ose trongej në gjuhën shqipe 30 cent, ose 29.9, ose 30 ropit Zvicrës. Kasavesit currës, o papaganës, 30 cent me ferra. Oferta për ditën e hone. Kasavesit, kasavesit. Që, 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 që. Që është kasavesit. Vetëm 30 cent. Shkon me pajnë e Bostonit, Bostonës, currës, gërbeshës, o papaganës. Maja kom. Maja kom Bostonit. Ku është nder, curri me fener, që është çfarë pasuni, e ka kërru Zotin, që më ej, vetëm për njerëzimin e ka bo Zoti, nuk ka gjinjat lumtër. Yes, please, oh my God, që është Bostoni më ej. S'ka kështë Bostoni, as në Hanover, as në Bilberna, as në Berna. Që Roza, Roza Baby, Roza Naradi. Qëre, oh, djath, buk, edhe një çaj të zi. Vetëm për 99 cent bohesh pronar i domatës, bohesh pronar i patligjonit. 99. Roza Baby ose Rozana Radi. Qepa 59 me livore. Pjeshka me lesh, një euro gjys. Lakna 25 cent. Ka hekër, cement, amatur. Po, pa mish, 25 cent ose 25 lek të vjetra. Panoki po, po pita kush e bo. Aja që ka bo pitën në dek, ah, nona, shkoj nona. S'ka pita më, furragjia tash, vetëm për një euro, panoki. Avokade, 2 euro edhe sot. Avokade me thera, pa thera. Avokade zëshkek. Qërë, vetëm për 2 euro, po është pronar i avokadës. Kesin, shkoj për para. Kene edhe një befasi, qërë, tortja, për torte. Kjo është një gjafetoj nga Roshishi. Më i forti për sallon. Gjakov, diaspor, ku tjetër, post tjetër, vetëm të një gjatë, qërë. A është umbrelle, që, a çadër, çadër Velipuesa, që. 5 euro 16 copa, paketa fare. Do thonë, sallatën është pronar një gjatë fetoj. Bujti më i forti, Pej, Kosovë dhe diaspor. Ku tjetër, po tjetër, në Roshishi vjetër. Djalë i ri, po pak i bajtë. Qys I love you Peja. Edhe të fala Radio Nishit e Rrot Grapsit. Djalë i ri, po pak i bajtë. Qys I love you nga vendgjar. Diaspora Curri ju don me zemër. Ju presin korrekt më marr shpejt. Se na bo riz, për ne frang. Qys I love you diaspora.